Shtresi ka me 2 shok të tjerë, i kanë 2 shtëpi. Do të thënë, e kanë një shtëpi gjigante, që është, edhe i falenderoj shumë, sepse fitoren që ka fitu ato pare normalisht ka pas mjellën nënës, po mi ka uzu mu, huazu për me punu. Edhe veç Fero e ka bo një deklarat kur pa të thonë që nëse hynë në fe islame duhesh me hy total, do të thot me elan muzikën që ka lanë edhe ai. Unë sa i di dush me shku në klasën e parë për njerë. Po. Ta në klasën e 2, klasën e 3, klasën e 4, klasën e 5, 6, me rallë, s'muna me njerë, mu martu edhe mos me dalë kur iq për shpijes, mo vetëm me gru me najtë. Oke, Milot Rashica për shumë ka 2 shtëpi. 2 shtëpi. Po, Luana Vjoca ka 2 shtëpi me të dashurin e saj. Robin Krasniqi me shok, me 2 shok të veta, i ka 21 shtëpi. 21 shtëpi. Po, sa i di unë. Do me thanë jemi brenda shtëpisë së Luana Vjollcës. Ka për dysave që kanë pas edhe leukemi, rrëdh këtij fshatit që kanë ardhur prej Austrisë direkt me jetu këtu, edhe kanë zhduk leukemin. Mos tenton. Jo, për zotë, s'muj me thonë me shifra, do më thonë, s'muj me thonë. Unë e veç këngëtarin për kana gjeta. Je maj mira ndër qika. Je bo, ose je komentu këgja shumë s'fundi rreth një videos që e ki publiku, duke u falur në rrugë. Edhe ki potencu që ajo është bo prej menaxherit tonë. Qa mundesh me na thonë rreth qësoj? Nëse një person, s'po them një person thojza i thjesht, që nuk ka shumë shikueshmëri, sepse unë kam investu për karrierën time. Ta dashe pa dashe mu mje populli. Edhe nëse dikush e bën një gjë ashtu, nuk do thot që mund me pas shikueshmëri shumë. Po unë fejen time islame, mas par jam shqiptar, edhe zemra nuk mund me ecë pa gjak. As gjaku nuk mund me qarkullu pa zemër, ecim paralele. Feja dhe kombi ecim paralel. Edhe unë kam dhënë dhe familje për kombin tonë, si gjithë dhe shumica kanë dhënë dhe ma shumë se unë, është që besimin islam e praktikoj në maksimum, aq sa kam mundësi. Sepse unë vetëm nështrohem Zotit, Allahut, kofshin fal, kofsha fal, edhe jam fetar, dhe më tonë 5 vakli jam, namazli jam. Edhe Zotit thot edhe Kuran, edhe djetarët profetit e selam kanë thonë që ku do që të gjenë namazi, mundësisht me kry. Edhe unë mas shumë ti mundona me kry namazin, po edhe video po them që nuk e kam bo unë, ka bo menaxheri i Merali dhe Dervishi, po edhe t'isha bo unë, nuk isha rap pishman edhe i boj, vetëm që të tjerët mu vidisu se përfundimin e kemi kërkuj tjetër për poste Allahu. Cili është vlerësimi që s'fundi, për shembull, ish reperi, Fero, është Kthy Kafeja, është Nazi, është Golden G. Cili është vlerësimi yt për këta artistë cilë të mbajnë ligjërata rreth fesë islame? Pa nuk janë ata as unë me mbajtër ligjërata. Ne jemi me të regu që besimi islam është i mirë, me qa kemi mësuar prej islamet, prej ligjëratëve të shumë o gjallarët, se na, kur nisish më falë, ai që s'ka dituri për islam ose për tjera, thot me njerë, thot, hoqë s'mund shmu bëj doktor me njerë, du të me kërë shkollën, të mes me fakultetin, masterin për djetar, për hoqë. Dhe më të tani ka dhe më tonë ndryshime, tani unë jam psikolog me diplom, po jam psikolog social dhe organizativ. Edhe jam muzikolog, se kam kryer shkollën mes me muzikës. Dhe më tonë jam përgjithshëm, e kam muzikologjin, kurse fakultetin e masterit e kam organizative dhe sociale. Tash na jemi në ciklet ose drejtimet të ndalura. Jemi drejtim për psikologjisë, po jemi nda të Freud, dikush për studion për Freudin, dikush për Teseni, kështu me radhë. Edhe feja islame ka u gjallar që studiojnë për shumë drejtime tjera. Na që falimi, ose ai që falet, na kemi obligim falje. Ai që s'ka 5 shtyllat islamit nuk mund kon musliman, ma za ma keq për ato që vdes. Unë them se çdo sekond që flasim tani jemi afër vdekjes. E këta që i përmendet ti më herët, unë e njoh për djem të mirë vallaj. Posaçërisht Gordin e njoh shumë djalë i mirë. Shumë djalë i mirë. Po ka qenë Fero, ka qenë këtu në shtëpi, ka pas interes me ble, po nuk kemi ra në çmim, edhe besa ka bënë foto, 2-3 foto tje nalt, edhe në lagjën tjetër që janë një dhe shtëpia. Edhe e ka gjetë veten aty, por unë besoj që unë kam kryer shkollë muzikës, unë nëse nuk i lëm muzikën çfarë më bëj tjetër. Çaja po man mu. Edhe po tentoj që mi marr darsma kur s'ka shumë alkol, ose s'ka fare alkol. Oke, Milot Rashica për shembull ka 2 shtëpi. 2 shtëpi. Po, Luana Vjoca ka 2 shtëpi me të dashurin e saj.
Robin Krasniqi me shok, me 2 shok të veta, i ka 21 shtëpi. 21 shtëpi. Po, sa i di unë, po, ashtu. Me shok. Stresi. Stresi ka me 2 shok të tjerë, i kanë 2 shtëpi. Do më thënë, e kanë një shtëpi gjigante, që është, edhe i falenderoj shumë, sepse fitoren që ka fitu ato pare, normalisht ka pas mjedhën nënës, po mi ka uzu mu, huazu për me punu, edhe nuk e ka caktu një datë kur mi a kthy, kështu që e falenderoj shumë nga zemra. Po, e falenderoj shumë edhe Femi Ramadanin nga Presheva, i cili na ka ndihmu shumë edhe me financa, edhe ka ble shtëpi, edhe ka ble tokë për neve. E falenderoj shumë edhe një vajzë e cila na ka ndihmu shumë për marketing, edhe jo ka ble shtëpi, por dhurat për dikon familjes, për vitin e arshëm do t'ja jep, është Alberita Gashi, e Suarekës, e falenderoj shumë, e kam si motër. Sa është e vështirë menaxhimi i këtij kompleksi? Unë ta them edhe njerë, do të një film kur ta shikojmë, një film akcione, ku di unë, akcione, a thuhet ashtu po? Ose një film romantik, gjithmonë ai që është roli kryesor ka barjera, ka vështirësi, është gjithmonë, po në fund, vetëm disa seriale turke dalin të vdekur, po kurse filmi të vërtet, që është filmi tamam tematika e vërtet, gjithmonë autori kryesor i filmit del i kënaqur fund. Masi jemi edhe këtu në shtëpinë e Luanës, qysh u kanë takimi me to, kontakti, qysh ka ardhur deri tek marrëveshja e juve? Më ka ftu njerë në televizion e saj, në emisionin e saj Kërkoj Ndjes, edhe nuk kam pas unë shumë kontakt me të, po ka pas Bekim Hallaçi, cilin ka dhe bashkëpunim një këngë bashkarisht TNT Bedhe me Luana Vjoca, edhe ai ka ftu Eja në lagje, kur ka ardhur në fillimisht i ka dukur larg. Po mbas disa informacione për autostradën që do të hapet, besojmë që në fund të nëntorit, Prishtinë Gilan, më fal, kjo do të jetë mes Artanës, mes Gilanit dalja, kështu që interesi është shumë i madh. Edhe tani me të dashurën e saj e ka ble edhe një tjetër. Edhe një tjetër, dy. Po, nuk e di, po a i ka ble me të dashurën, apo i ka ble për një bashkëpunëtore, nuk e di për zote, por i di që ka 2 shtëpi e lagjën tonë, po. Ç'ka ka qenë përshtypja e saj e parë kur ardh këtu me po? Aja kur ka ardhur ka qenë katastrofë, kjo lagja ka qenë pa infrastrukturë, pa rrugët të rregulluara, tani kur nuk ka qenë gati 5 muaj, jo që nuk na ka kërkuar, po na ka kërkuar përmes telefonit, përmes mesazheve, emailit, kur do të shijoj shtëpinë. Edhe më besoj, ashtu si u thash edhe më herët, ne pretendojmë dhe besojmë gjithmonë besimin në Zot, besimin në vetveten, në fuqitë tona, që fund të dhjetorit do të kemi mundësi që pasi uji dhe rryma do t'jenë gati. Tash më gjendemi në shtëpinë e Luana Vjollcës, pranë mnesh është bashku edhe menaxheri i këtij kompleksi, që ka më na dhënë detaje pak a shumë rreth kësaj ville edhe të gjithë villave tjera që i kanë personazhet publike këto. Apo na tregon pak më hollësisht rreth kompleksit këto. Fillimisht mirë se keni ardhur. Ishte kënaqësi. Kënaqësi për neve që kemi vizitorë sikur ju. Kjo villë pra si që cekot edhe jo është e artistes Luana Vjollca, edhe ajo kishte nderin, po edhe ne kishim nderin, kemi bashkëpunim, ta kemi banorët lagjës. Villave që është në përfundim e sipër, i kena përfundu, është e punu me mënyrën më të mirë, të mundshme, dhe është, si që cekot edhe ju më herët në intervistën e më hershme, në një vend malor, një klimë shumë të përshtatshme, lartësia mbi detare diku 900 metra, ajri pastër është interesant me cekë se vera është shumë e ngrohtë këtu, kurse dimri është shumë i ftoftë. Po dhe nuk është ajo e vetme që ka bë për zgjedhjen, ndoshta ka ditë edhe ajo se ja vlen tjetë banore dhe ka pas fatin tjetë banore, asaj dëshirojmë që ta shijoj këtë ambient edhe këtë shtëpi.
Tash jemi në dhomën e vogël apo dhoma e fëmijëve, sipas mendimit vet blerësit. Ja, Do me thënë- mobili vesh, kësaj. Po. Nuk kemi drita për momentin, kërkojmë falje. Ndoshta na pengon pak në realizim. Dhoma tjetër. Do me thënë jemi Si që brenda shtëpisë së Luana Vjollcës. Ta potencojmë çdo. Shkojmë tjetër. Kaloni ju. Edhe dhoma tjetër. Ja dhe dhoma tjetër. Tepër bukur. Po. Edhe hajde a marrë qëtu. Edhe kapet që të pomjen qëtu. Po, dhe hapim. Dhe hapim. Po bjen. Atje kemi edhe kalon legjendare të Artonës. Me pomje ka kaloja. Po me kadeti. Po. Po, vësta, ti vendas se jam, dush me gjetë një burtë bukur, është e ke gjetë. Jo, alo. Edhe me ardhë, single. Edhe me ardhë këtu me ble një shtëpi. Edhe tani na ta blem do një krevat. Hajde, do një krevat kësi. E kuptan? Të tillë. Të tjilë, e kuptan? Edhe... Masi edhe veç labi është i Rauvecit, po du me pyet, a ma propozon me e marrë të Rauvecit a jashtë? Qërë, na imi kërkojnë dijes ma shumë, hinëm në këtë tem të pa dobishme, planifikume, po Ravecion janë shumë punëtora. Edhe janë shumë të lidhur me familjar, janë shumë familjar, edhe unë kisha preferu me rënë të Ravecit. Sepse ka prej dysave që kanë pas edhe leukemi, rrëdh këtij fshatit që kanë ardhur prej Austrisë direkt me jetu këtu, edhe kanë zhduk leukemin. Ka disa shqiptarë në ambasadën amerikane që punojnë, të cilët kanë bletë na, edhe kanë sheqerin 1.8 shumë lartë, edhe kur vinë këtu automatikisht zhdukin 0-0 bin. Ka disa prej tyre që një plak i Rauvecit, i cili ka 2 shtëpia të nipave dhe një shtëpi, pikërisht 3 shtëpia, se edhe ka nipin tjetër në lart, edhe ai nuk është mirë me shëndet, as frym nuk mund me marë, as nuk ecë, ka najtë një muj këtu, ka shku me këmë të vete në Ravec. Dhe më thënë, është diçka fantasi, është perfekt. Edhe unë vetë si labinot kam banu këtu një muj gjatë sezonës, edhe jam konë shumë i knaqër. A mundesh me na zbulu shifrën për sa i përket parave, që është ma e shtrajta këtu? Për zotin në këtë pikë, ka raste që unë edhe kam dhënë shumë lirë vetëm me punu, mos më dalë puna, po ka raste që kam dhënë edhe shumë shtrajt, por në këtë pikë nuk isha pas dëshirë me folë, sepse tani pe keq përdorin, edhe ta që i kanë marrë për me bo biznis, edhe tani po më kundërshtojnë, pse ki thonë, pse s'ki thonë, është të meral po. Okej, të nxajmë që unë po du me bleni shtëpi këto. Sa? Mos të tonë. Jo, kena me im si shtu. Jo, për zotë, s'muj me thonë me shifra, dhe më thonë, s'muj me thonë. Fillimisht me na tregu qysh ka nis këtë ideja. Së bashku me Bekim Hallaqin, solistin e grupit TNT, ne jemi shok për vitit 1996, kena kry shkollë muzikës bashkë Prizren. Si ide, kemi nis dal, duke bashkan gjitur forcat me artistet, të mirë njohur në fillim, ka qenë Labinot Gashi o Poplabi, në ka dhënë një mbështetje shumë të madhe, tani Shpëtim Desku e ashtu me radhë, derisa kemi arritur të me ardhë në Lagjë dhe Milot Rashica, Robin Krasniqi, Lumi Bi, Luana Vjollca, ashtu me radhë, Nasera Funa, edhe kur kanë këta i kena arrit qëllimin. Ende s'kena arrit qëllimin, kena gjithmonë ato barjera të shumta që janë rreth punëtorëve, rreth pagesave, rreth financave, por me besimin në Zot, dhe vetëm besimin në Zot, dhe drejtësi dhe sinqeritet, besoj që do të arrisim kulmin dhe do të aprejmë shiritin. Kena thënë shumë vitet më hershme, po e kena nisë globalisht me kry lagje, e kjo nuk ka vit, ashtu që shka mendu kur kryet komplet me lishu, pasi ne i kemi mbi 50 shtëpia vetëm që janë gati për banim, edhe janë të banu disa, po i zyrtarisht na nuk kemi lishu, por shiritin me thonë për me prej shiritin, dhe me thënë që nuk do të ketë punë, as pak këtu është qershori vitin 2024. Unë besoj si vjetë do të lirojmë edhe 50 shtëpia, deri dhe dhjetor, ashtu si kemi para pam me menaxherin Naser Sulemanin, cilin e falenderoj për zemërsisht për durimin që ka,
dhe që ka durimit të jashtëzakonshëm të punëtor, sepse në Kosovë, si e dini, momentalisht nuk ka shumë punëtor edhe nuk ka seriozitet shumë i madh. Po gjithsesi ka për disa prej tyre që janë edhe serioz, edhe i falenderoj. Për afërsisht sa janë shtëpi këto në kompleks? Për zotin më duket një 150. 150. Jo vetëm këtu, po edhe anën tjetër. Po. E ke pas një postim ku ke kërku ndihmë prej qytetarëve të Rahovecit, nëse do të ishte ideale me kandidu si kandidat i pavarur për kryetar të komunës. Okay. Cilat janë planet e tua, edhe a mendon që nëse kisha kandidu, mundesh me rrezu prej fronit Smaj Latifi? Zotri Smaj Latifi është unë e kritikoj shumë, po... Bas rëndosin tem. Po, nejse, edhe të zakun tem, se unë e kam Muhamet Krasniqin, e kam të zak aty, tani, e kam miqt hoti shumë. Sa i përket burnis, është shumë buri mirë. Është trim, ka dhanë shumë për këtë kombë shqiptar, edhe është djalë shumë kokfort, po ka nevoj për... unë mendoj, mendimi im... Për ndryshem? Jo për ndryshem. Rahoveci për ndryshem? Jo, nuk thash ashtu. Kam thënë në disa postimet e mia, po ka nevoj Rahoveci për një... Dhe më thënë, ai, si person, ka nevoj për personat të cilët e kanë njohuri për këto fusha. Për shembull, djalja hallës teme ka përfunduar për inxhinier makineris në Gjenevë. Ose vajza e një vendasit tim Daver Durguti, vajza e tjerë ka diplomuar 2 masterat të cilët edhe i ka shpall si nxënëse edhe studentja më e mirë në Gjenevë është Daver Durguti, vajza e tij për infrastrukturë. Ne kemi nevojë si njerëz, sepse ka që 20 vite mbas luftës, ende infrastrukturën e shiu, domethënë shiu kur bjen në Rahovec, 5 minuta thosë je në Durrës, në plazhën e Durrësit çaq ujë bëhet. Domethënë këto ka mangësi, edhe unë mendoj që një njeri të cilin i bën 3 herë mandatet e veta, 4 të ndës me lëshu pak rrugë, sepse një freskim, një freskim e pa që bën edhe ai tjetër, do shta sepse edhe nuk jemi të gjithë të njëjtë, ka edhe njerëz të mençur, ka njerëz. Por unë mendoj gjithmonë që një metër, them francisht, një kryetar, një bab ose nën e komunës, them francisht, se unë jetoj në Gjenevë, do të më konë politikan i fort. As së më konë një financier, më thë një biznismen i fort, edhe një menager i fort. Dhe thënë, këtu nësë kam pas parë, më kam nisë me 2.000 euro këtu. Ja pra ku jam. Ma konkretisht, a kena më të po ty si kandidat pavarur? Jo, unë e jam të provoku ka pa, kam qenë me punu se vendin tim e du, Rahovecin e du, në gjumë, s'po mu me bo tjetër ku për qytetit tim. E du, në vdes për qytetarët e mi ku pisho, varzisht katuni qytetit, sepse unë jam ma shumë katundar se qytetar. Se dajte babës i kam pata qanë teze, këtë gruaja jam është mesa e Prostovcit, të zakët e mi janë Drënovcit, Ratkovcit, Dzerdzës, Rrugovtasit. Do të thënë jam ma shumë katundar se qytetar, por kur e shone që Rahoveci po ecë, ku po shoh Malisheva ka ecë përpara e përgëzoj. Suareka, pse mos me ecë qyteti jonë, o telefoni pronalit, bëj shaka. Edhe pse qyteti jam s'po ecë, do të thënë, kjo është ajo, po më bregos pak. A kene me më pa mu nuk e besoj, se nuk jam unë për... Nuk e besoj, kisha pas dëshirë me i dhënë me ndihmu drejtorien e sporteve dhe kulturës, edhe kisha pas mundësi, kam ambicje dhe kam mundësi për me ndihmu në qëtë aspekt. Për ndryshe, si kryetar nuk kam nerva, këtu mu kanë argju nerva. Okej, nëse ty s'kena më të po si kandidat për kryetar të Rahovecit, kush mendon që do duhet të jetë në krye të Rahovecit përveç Smaj Latifit? 2 veta unë mendoj. Hajde. Ose dikush, tash për tash janë aty. Xhelal Sanziba ose Smaj Latifi. Smaj Latifi. Xhelal Sanziba ose Smaj Latifi. Ali Dula është një shoku im, kena qenë shkollë bashk. Edo Cana kena qenë shkollë bashk, ai ka qenë farmaci sa i di ose medicinë. Ali Dula ka qenë për besimin islam, shkollë mesme, prizërën, kena utu bashk. Po problemi këta 2, unë sa i di, më falë, flasë për Aliu, Aliu është shumë djali menqër, shumë është djali kulturum. Po mungojnë financë dhe menaxhimit e Aliu. E kjo nuk besoj që mund me arrit. Unë besoj të dituria e ti, kultura e ti, respekti, morali,
po nuk besoj të menaxhimi që mund me menaxhu mirë. Por, dy veta që mundet, unë besoj të shumë të Xhelal Zanziba, nëse partia e thret, jo që e ka mik, po është i vetmi njeri që e ka fillu këtë stadiumin jo, po hallën e sportave Mirza Irisma. Edhe ai ka fillu, tani shkollën profesionale Rahovec, ai ka fillu. Kretë rrugë të Rahovecit, ai ka ndryshu, në kohën e tij, në kohën e ateshmit. Edhe që s'jam antipartijak jam, domethënë, nuk kam votu kur jetën time. Kam qenë me shpirt me zemër, kam qenë rreguvist. Edhe jam ala me rreguvist, por Baca Xhelal Zanziba është i PDK-s, po unë besoj që një ndryshim do të më ndodhë brenda këta dy vetave. Na po shpresojmë për këtë mirat që kanë mendon në Rahovec. Keni arë për lagje, apo keni arë me më vetë për politikë? Këtë ka pak. Këtë ka pak, okej. Faleminderit shumë që na ki prit. Falenderimi i takon Zotit që na ka dhënë frymën. Edhe në tokën më të mire dardane, shqiptare, cilën shkelim, edhe shpresoj që bas një vite do të shihemi pikërisht këtu në këtë lagje ta festojmë hapjen dhe shëritin edhe përfundimin e lagjës. Kismet kemi marrë. Edhe inshallah e kënoj Kanaxhek sa e vajzës. Po shpresojmë. Pika pika. Unë veç këngëtarin për Kanaxhek Xhexheta. Je maj mira ndër qika. Çka pat nona, që të përzuri, sofra e vogël Floriana, vesta zuri.